Tani të ndërruar shikues, do të lidhemi pra drejt për drejt me zotrin Mirazim Gashi, ministër për komunitetet dhe kthem zotri Gashi, përshëndetje. Përshëndetje. Si e vlerësoni situatën e krijuar gjatë ditës së sotme në Jarinje, në pikën kufitare në Jarinje dhe grumbullimin e serbëve atje? Po, siç e dim, Serbia ka kaluar 10 vite në përluftë të ndryshme në ish Jugosllavi, de facto ka shumë grupe e struktura të shoqata të ndryshme të veteranëve, ta quaj ashtu. Edhe ka edhe strukturën e shoqatës së veteranëve të që lidhet me Kosovë dhe që është një rrjetizim i shoqata që ata vazhdimisht janë të infektuar nga çarqet e sigurisë ruse, de facto janë të involvum. Në këtë rast unë bëj apel për shkak se tash prej kufinit të Kosovës në aspekt më të Serbisë duhet të organet e sigurisë tona duhet jenë në vigilant një përshisht dhe besimi më i madh është në fojën amerikanë cili në çdo detalë është i përqendrum dhe është çdo situatë për mendimin tamë është qartë, si pas burimit të mija e sakta. Do të rikashe që farë sinjale është po japin tubimet të tila, protestat të tila nga nga serve? Une e shoma shumë një revolt të qytetare, jo, diska ma tepër. Nuk e shoma diska që mund të ketë në jacarim ose ashtë përsim situatës nga ona e servis me Kosovë, për shkak se ata jenë vedishëm se në qëfar pozicioni geografik dhe qëfar mbrojtje është Kosova në aspektin me NATO në koncept në servit. Do të qytetarë du t'jenë të qetë për shkak se ne kena një garantu së qëshem shtetit e bashkuar të Amerikës dhe kjo është një arshtyje madhë që nga krenohë me shtetit e bashkuar të Amerikës. Pra, mendoni që prapa kësaj proteste, prapa këti tubimi që ndronë lista serbë ose përfaqësues të shtetit serbë apo jo? Po, aty mund t'jenë gjitha strukturat e shoqërisë civile, me një aspekt aty ma shumë ka, ashtu si spesho dhe strukturat e njerëzë aty jenë prej shoqatër të dalën nga luftë, apo një kosishtë dhe disa të ikur nga Kosova që ka një prej Kosovës përshka krimet të vera në Kosovë, faktikisht është mirë që struktura dhe inteligentë të Kosovës të këtë mëndësit mërë dhe të imimit e gachme tash përshkak se jenë një pjesë është e maskuar, po një pjesë shjetë shumë që arë që që fa njëzështë që ndrojnë në ato protesta që i kanë organizuar. Shjetë pajësore nuk një të të që do të këtë eskalim që të ladës. A prezni që të